Pra nuk mund të imagjinoj se çfarë do kishte ndodhur nëse militantët që sulmonin dyert me varre dhe me dash do të hynin brenda dhe ata që ishin brenda si thosh ishin të vendosur në herë parë për mbrojtur vetveten dhe në herë dytë për mbrojtur dhe lidhje i cili ishte brenda bashkëpafa. Pra unë nuk e mendoj se çfarë do kishte ndodhur nëse do kishin hyrë brenda këto persona. Dhe dikush, pra këtu kemi të bëjmë me pavënd dyshim asgjë dhe me vepra penale. Dhe unë mendoj që institucioni i drejtësisë duhet të shkojë deri në fund kësaj gjëje. Kjo nuk mund të lihet me kaq. Dhe akti 8 janarit ka ndarë përgjithmonë palët. Dhe ndarjet mes njëtit llojit janë më të vështira dhe me më shumë pasoja se sa me lloj të ndryshme. Pra ata që dikur kishin marrëdhënie të ngushta, më thoj za baba dhe birr ose vlla shok ose shok me shok, ata u kthyen në armiq të përbetuar dhe secili prej tyre duke përjashtuar dhe një tjetër për interesat shkurta politike, nuk mund të harrojnë 8 janarin. Kjo i bëri që të ndahen për gjithmonë dhe çdo lloj opsioni për bashkim, jo vetëm që është mungesë e koherencë, por në thojza vërteton gjithë më shumë ide që demokratët janë keq përdorur për 33 vite të tranzicion për interesa pushtetit dhe vazhdojnë të keq përdoren fatkeqësisht. Dhe ditë, qoftë demokratët që sulmuan, qoftë demokratët që ishin në mbrojtje, ishin pothuajse të keq përdorur nga llogaritë e pushtetit dhe nga llogaritë personale të personave që ishin të përfshirë në konflikt.